Të duhet të qafe ju. Po, beqar, beqar nuk shtyhet jeta beqar. Jam martuar, s'e them këtu live. Po nuk shtyhet jeta beqar, o Bërzulek, vjen një ditë që ke nevojë edhe për pak ngroje, pak përdhelje, për gdhelje, një përqafim. Qafimi vjen, avash avash. Kush? Rrugës është. Kush? Qafimi. Qafimi? E. Unë isha të folë për një përqafim, për një përgdhelje. E, mo një qafim më fort. A ka një femër në TikTok, o që, Bërzulek, që të pëlqen, që e ndjen? E femër. Rëna? Unë s'kam femra, s'fi flas fare femrat. Plasin në femra mua. I këtu të miri vetëm ty ngelesh tërë vetën beqar. Merem këtu femra. Femra të gjenjen në më dua martohem ty. Pasaj fusin pykën mbrapa këto ikën. Foto, o, së dua me ikë. A ma mirë një dashnore apo një suflase? Një sufraqe mbushësh barkun, që do dashnore. Se do dashnore? Një për zotën e mamë. Kur e menon, kur e menon, e menon. Një mbush barkun ty, si do kurva. Të lanë pa bok në bark. Për të ma mirë i suflase. Kur e menon mirë, mirë. E, marë për zëlëk, të i zotë, se për atë zotë ke kuptu se grejtin e jetës ti. Ndash mos e pas stres në jetë, do të mi largu femnat. Unë femra s'kam unë femra, unë si flas fare kur e kur femra, e E femra kur flasin ata, ju kthen përgjigje? fare, s'mehem. Jo. E unë jam zënë me femra, gjysma goca i kam prezent, si dua. Si flas? Si Kur ka qenë, kur ka qenë marrëdhënia juaj e fundit që keni patur? Po, që duhet të vënë, kam patu, unë s'kam patu fare, unë s'merrem me femrat. Kam patu një, në doja, gënjente, mashtrone, janë gënjeshta këto gënjen në sy hapur, jo sy të mbyllur. Që? Me sa jem të kuptu që në ke i zhgënjur nga dëshuria. Po jam gënjeu në dashuria, s'merrem me. Po duhet të kuptosh diçka për zotin, se jo gjithë femrat janë njësoj. Në cilë janë të mira, këto i japin. Kështu ka thënë gjyshi mua. Këto i japin, këto i gjen, këto janë të mira. Se japin, tutje, larg. Që të ka thënë gjyshi këto që s'ta japin, mos u merr me to? E, se merr. Vetëm këto që ta japin, a? E. Bravo, Si gjyshi. Tani, po, gjyshi, që do të tani, këto janë bërë keqa, Në kuptoj. keqa çunat, gocat. Bravo, gjysh, bravo. Bravo, gjyshi im ti. I love you so much, s'ki so gjyshi. Pa TikTok gjyshi im. Ndjek gjyshi im. Ta rujt zoti gjyshin. Ronë termale. Gjyshi. Është i fort. Mbaj. Na i po s'ka qenë gangster është, këtë don, s'don. Së merë ka shumë. Ushtar. Ishte gjyshi im, ishte ushtar, vriste, ishte ushtar, ushtri. Po mirë, e pas ka pas kallaj, a don a s'don me pushkën dorë, e mirë po ti se ke pushkën. Jo, kam ngjarë gjyshit. Babi im i ka gjarë gjyshit. Ka qenë ushtar e babi im. Shumë mirë, për zotin, shumë mirë. Por do të marrësh, do të kesh parasysh diçka o Byzylyk, sepse jeta tani është shumë e bukur edhe do do të gjesh shpirtin tënd binjak. Nuk kalohet jeta vetëm. Është si, e di si është kjo jetë. E, domethonë është si puna e këpucëve, duhen dy. Përndryshe e të shtremb. Qa është shtrembur? Po duhet çift, e ka dhënë Zoti me qenë çift. Në çift. Duhet. Duhet ta gjesh një shpirtin tënd binjak. Shif kontrollin e për TikTok, ti vetëm venja gishtin. Edhe Pati o para jot më mirë. Nuk besoj që ka femër në TikTok që mund të thotë jo ty. Dale. Panajot. Mamivo. Unë e kam emrin Panajot Mamivo. Si e ke emrin ti? Panajot Mamivo. Qa emri tash ke? Emër. Emër. O njerëz ma thuni pak Panajot, apo më duket emër pak a shumë ë Emrin vërtet e kam Panajot, e nxjerr kartën e tetin e këte, ja. Si? Se beson. Se beson. Se beson. Se beson. Panajot. Se beson. Jo të besoj. Nga je ti o kushë, nga cila zonë? Mos zemër se ta mbyllin live-in, ta mbyllin live-in, mos harrova me të thonë, mos, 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 mos. Hiqe se ta mbyllin live-in. Ja, shkon. Panajot Mamivo. Hiqe, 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 hiqe se ta mbyllin live-in. Panajot Mamivo. Ha. Po është emër grek? Jo, s'jam emër grek unë. Panajot? Jo, nuk je grek, unë e di që je shqiptar, ama emri po them. A e ke të ndrrum apo ke kështu që të mund e ke pas? Po kështu e kam patu, ka patu emri gjyshi. Gjyshi im më ka vdekur. Gjyshin e babit. Gjyshin e mam i kam. Okej, gjyshi i babit, e ka pas emrin edhe ai Panajot? E. Edhe babi Panajot? E si do t'ja vesh emrin djalit? Panajot. Ça, ça jam greko, unë që robt grekët. Bro. Po emri pse ka ngel shumë? Po kështu e ka ngelu emri, kështu ka, ka emri gjyshi. Kush mori në telefon? Unë grekë që robt ku i ka. Ai që të mori në telefon? Shqiptar, zemër shqiptar. Bravo. Bravo dhe ty që e mori në telefon e i the me fol. A të mori Arioni? Gjyshi. Gjyshi të mori në telefon? Gjyshi. E, thuj gjyshit tanë. Leja pak telefonin gjyshit tanë të foli dhe me të se kam ka marrë malli, sa është edhe atje të dekni. Ka marrë malli, flasë gjyshit tim. Jo, për gjyshin tim më ka marrë malli, më ka vdek edhe mu të sa vite. Thuj gjyshit tanë, jepja pak telefonin gjyshit tim, las 2 minuta. A, gjyshit tanë. Po gjyshi jam pra, a, a, a ka vdek gjyshi jot? Jo, një gjysh e kam, gjallë. A ky që të mori është ai që ka vdek apo ky tjetri? Jo, e gjallë ky gjyshi im. A ky që të mori telefona? Është i... Është i vogël ky gjyshi im. A më i vogël si ti? Është i madh. Po ky që është gjallë tani është më i vogël si ti? Kush? Ky gjyshi që të mori. O koko. Lere fare. Le se se ato marrë vesh për zot. Ndoshta është edhe shkak i dialektit, se unë jam prej Malësie, ti prej jugut s'merrna vesh në komunikim. Jo, s'marr vesh gjuhën tënde. Ne s'ke faj për zot. S'dihet gjuha juaj e merr gabim Geg, tusk, tusk, geg. Ti Tap, tap. rri vetëm rria. Jo, jo, rri me familje kusha, ma kur jam live rri vetëm. Në familje ti i martuar. Po, po, martu me me fëmije, me nane, me krejt familje. Qa je futu ti këto ku je martuar? Për arsye ekonomike. Me mike. Je për mike. Për arsye ekonomike. Mm. Jo me thonë drejtën në TikTok jam që kur kam qenë beqar. Ti je beqar o martuar, qa je? Jo, jo, tani i sekond. Kam qenë beqar kur kam hinë TikTok. Kam nejt një 3 vjet, 2 vjet e gjysë, 3 vjet beqar. Në TikTok. Më apo u martova, prap në TikTok. Lini fëmija prap TikTok. Ë Do marrë fëmija patentën, prap në TikTok. Do lini fëmija tjetër, prap TikTok. Do bëhem gjysh, prap TikTok. Do vdes, varrimin live do ta bëj. Aha. Me punë mund të zuj. TikToku vi vdekja e TikTokut. Smunja. Vi Mirë smunja. po po për zotën. O Lyko, e, mos gabofsha, e, të kanë një mu shumë ata çunat që u bënë zoti halal, e, Erioni me ata. Ja kanë ndihmuar. e. Arioni, me vllën e vet, me hoxhën, apo? Po, le. Kanë ndihmuar. si. A është Arioni të të marrë në telefon? Jo, mo, jo, gjyshi mori. Krejt janë të prit që ti të më shash mu. A të ka thonë Arioni mos më sha? Se ti s'përton fort kur më sha. Sportoj. A të ka thonë Arioni mos më sha Arionin? O që duhet të qa bëj unë? Unë kam trezin tën, time, ti tëndin. Pse vetëm mu nuk më ngacmon, si ka mundësi krejt çunat kur të ngacmojnë i shan, mu për shembull më respekton. Pse më respekton kaq shumë? Prit. Të shumë të lypën. Në burin telefon Arioni, po. Po dhe më shakës mërzitëm. O, ke fala, a, gjyshi në qazua. Turi zoti, thoj gjyshi. Në Angli e ke gjyshin, e? Qazua. A është në Angli gjyshi? E, Turi zoti, thoj gjyshit. A gjyshi mirë, a gjysh më i ri se ti më duket. jo, mo, jo. Është i ri. Kusho? Okej, kusho. Bë që të bëjmë, do rrim bashkë, unë e ti do lozim kundër tjerëve, prit. Qa futësh? A do femra apo mashkuj? Gjunë qa dua unë, më fut, bëj që duash. Është shau, është shava, i shava. E di, mos e rrojnë që ose të gucin shajë. U, shkprep, shkrep sasie. Mirë mrama. Mirë mrama, mirë se erdhe. Mirë se E, gjeta. do të lykun e njef, apo s'ka nevojë për prezantim, besoj. Ton Shqiptaria njef. Ju hera parë që pesha. Ere para. Hera parë, po. E shko mirë mirë. Çfarë si shko? Si çfarë si Shko shko? mirë mirë. a. A i ke sytë original? Për zotën po. Finali ka. Se besoj. Fri? Jo. Të beton po. Gjynah, jo. S'kam facë, më, i kam gjynah atyra. Hej, e paske, e paske flamurin si temin, e paske si temin ti. Në të, Nuk u ka si tanin shpresë, se me pa pas si tanin do isha të hongër dark me të. Jo vëlla si temin e ka. Kosova je o Shpresa. Po jam nga Kosova. E beqare je. Pse? Ha je beqare. E pse po më pyet? Po pjesë, ha je martua beqare.